Mirë mëngjesi. Mëngjesi. Mirë mëngjesi. Dhe më një vojë e saj. Ku për shkonë, Sole? E shkola. Te shkola e gati. Trega sa flok të bukur ke. Mirë mëngjesi. Unë tani sa po dalova që nuk kam bateri dhe kam harruar baterin, shpi. Po shkoj të bëj thonjt, kam apuntamentin në 9, ora është 8:20, por kam harruar baterin. Tani po më shkarikohet bateria, po më thot që jam pa bateri. Kam vetëm një vis bateri, do të thot që tani edhe për pak do mbyllet. E qova në karikim, një bateri, thash kur të dal, do ta marr. Edhe në të gjitha gjërat e tjera harrova atë. Harrova edhe ujin e Soles, mirë që kishte një shishe të vockël këtu në makinë. Një mijë gjëra. Sot është një tjetër ditë e rëndësishme. Do mbaroj thonjt, do kthehem në shtëpi, pastaj bëj ndonjë punë se kam shtëpinë shumë rrëmuj. E pastaj në 2 do shkoj gjesti bashkë me gjyshin e vet që janë te shtëpia tani, janë bashkë te shtëpia. Do shkojnë që të heqi petë operimit, kështu që nga sot le të themi do jetë i lirë pastaj se edhe ai është mërzitur duke ndajtur këtu, nuk janë mësuar, le të themi, moshe e gjyshërve tan të rrin brenda në një pallat, janë mësuar me kopshtin e tyre, me gjërat e fshatit. Pastaj kemi shumë gjëra këtë javë në fakt. Kam edhe vizitën, mezi pres të shoh bebushin si është, çapo bën. Po ndodhet edhe një diçka tjetër këtë ditë që nuk mund t'ju flas për këtë gjë, do ju flas o tek ky fund i këtij vlogu ose te fillimi ose te tjetri, nuk e di mirë te kush. Nuk besoj te ky, besoj te tjetri do shihni çfarë është, por po. Po ju le që të filmoj pak nga klipet e thonjve. Ndërkohë shihni, këto janë thonjt e mi tani, shihni sa janë rritur. Janë rritur jashtëzakonisht shumë. E vetmja gjë që ajo vajza do më bërtasë se shihni këtu çfarë kam bërë. I kam thyer këtu. Me zuri dorën te një sirtar faktikisht këta dy. E pastaj rrinë të i gacmuar me dorë. Shihemi pastaj kur do bëj thonjën. Unë sa po erdha, edhe përmendohesha tani rrugës kur po vinja, që nuk e kam idenë si do t'i bej. Do me thënë, nuk kam menduar si t'i bej. E nuk e di. Nuk kam parë as foto këtë ditët e fundit që t'inspirohem për diçka. Kështu që bo, do shohim si do dali, nuk e kam idenë fare çfarë do bëj. E di që në 10 orë dua të kuqe, pastaj nuk mund t'i bëj më, por tani për tani nuk e di çfarë. Herdi ftohti, nuk më besohet që u bë koha për gjibox, nuk kam dalë me xhaketë. Oh, ben shumë ftohtë. Nuk kesh më koha për xhaketë, duhet të nxjerr gjiboxin e trash, nuk dua. Tani po dal në diell dhe po i tregoj thonjt sa të bukura kanë dalë. Shifni sa bukur i bëra këtë të bardhën, që quhet Bianco Latiginoso. E pastaj thash të mi bënte pak më të holla këtë radhë, sepse mi bëri pak më të trasha herën e kaluar, edhe kur rriten shumë pastaj më japin bezdi, nuk mund të kap gjërat, por jam shumë e lumtur si kanë dalë, shumë e lumtur. Doa një formën kuadrate, jo kuadrate, 4 ore më duke quet. Por nuk e di, më thaj që është shumë e vështirë për të mbajtur. Edhe unë me thoj nuk jam edhe ajs brava, do me thënë i shkatëroj duke bërë punët e gjerat e tjera. E kështu që më tha bej kështu, të rumullak të si që bën gjithmonë, më di gjo. Sepse duke që se ke apuntamentin, më tha pas një muaj, nuk do të duroj një muaj 4 ore. E kështu që e di gjova, tani të qëj navigatorin se zdi gjeku duhet të shkoj. Ndërkohë të kthehemi në shtëpi se kam gjitha ato punë për të bërë, kam rroba për të çuar për të tharë. Tashmë në çdo vlog do më shihni duke tharë rroba edhe duke hekurosur. S'kam çojë unë. Atëre, bëra një pit stop këtu te Aqua Sapone dhe sapo dëgjova gestin. Më tha një lajm shumë të bukur edhe nuk mund t'ja them tani. Do ta merrni vesh pas një muaji, pak a shumë. Jam shumë e lumtur. Nuk e di, jam shumë e lumtur, jam shumë e lumtur. Ndërkohë bateria po duron më shumë se sa po prisja. Tani le të hym tako saponet mana dy gjera, më duhet edhe një tas ku mund të fus pak miellin që mora dietë mami gestit. Po tani jam shumë e lumtur nga i lajmi edhe nuk po harrova çfarë do të marr tani. Në fund, ora ka vetur 11:30. E unë do të gatuaj, të sistemoj shtëpinë, të laj enët që nuk kam larë, të shkoj të thaj rrobat. Kur do t'i bëj gjitha këto gjëra? Nuk e di. Bateria duroi derisa erdha në shtëpi për fat të mirë. Tani po ju tregoj gjërat që mora edhe të nis punët shpejt se shumë vonë, më bësh shumë vonë. Ndërkohë una pëlqen kjo bluzë se më mban shumë ngrohtë, por nuk më plas. Edhe nuk po më bën më tani, kështu që kam veshur një bluzë me kaq shkurtra poshtë. Shihni si duket. Kjo është baby. Bera dhe një vrap të kinezi. Bleva një kuti qelshit që kushton të 6-7 euro, sepse këtu kam mjellin e Shqipëris që më dha mami gestit. Edhe do një tafusja në këta qelshit, si pas me mban më mirë se sa to plastike që hapen. Kjo
hapet një mikse kapakun këtu edhe mbyllet edhe rrini freskët si pas me. Më thyë një pasqyre vogël që kisha, që përdorja kur leq vetullat, kur bëjmë në një. Do jetë komod edhe për të myrë, kishte një pak më cute. Po ishte shumë e vockël, thash më mirë për marrë një që nuk është edhe aq aesthetic. Edhe ta kem për të myrë. Kualiteti në maksimum këtu. Për 2 sekonda do thyet. Kualitet skandaloz. Mora, një palë në këto gësharët se nuk e di, pas që u ktheva në Shqipëria nuk e di ku e humba. Edhe një kutit të vogël që me duhet për skin care-in. Kishte një pak më të gjatë, për kishe halë se nuk e nxente, kështu që mora këtë të vockle. Se kalova të akve, sapone, mora termometer, se sole për kafshon të me dham edhe e thru. Mora, një lak, po e mora mini size, kushtu dhe 1.25 kjo, sepse nuk e përdor shumë, kështu që mora sa për kaqurelet e hedh pak që të me duron më shumë. Te kasa ishin me 50 centezimi, këta stirolapsat, i mora. Vetëm shumë për korektor se më mbaroi. Edhe gjeta këte, që është nga Maybelline, ka edhe foundation nga kjo marka, në këta stil këshu. Edhe kishin gjerë edhe korektorin, kështu që thashtë ta provoj, më pëlqeu konsistenca që kishte kur e provova. Shpresoj ngjyrën, i provova gjitha, kjo më duka jo më e duhura për mua, por si gjithmonë unë gaboj. Gaboj gjithmonë gjerat që duhet të marrë për të lyrë. E pastaj kishte ca gjëra me 2 euro. Kishte këte këtu, që është lapsi për vetullat nga L'Oreal. Kjo këtu më duk në i që është super i hall edhe unë përdoj një laps në essence tani e vitë. Sepse kushton 2 euro e ca edhe është më komod, por me kjo se ishte 2 euro kjo akoma më mirë. Ta shikoj si është një herë edhe një gjyra sepse nuk ishte tester. Qenë ka prishu. Kot nuk e shesin 2 euro. A jo, mirë qenë ka. A, shifni. Shifni sa të vodës këllë e ben këta vizën, të hall. Shumë e bukur. Edhe më pëlqen peneli që ka në anë tjetër se është i fort. Më pëlqen efekti që jep kur e, i ben me këta krearin këtu. Edhe kishte bashk për dyja. Qenë ato për të shlyer, që lajnë edhe më t'i e i përdorsh. Edhe nuk e nevoj t'i edhe shposht. Kështë që ishin të dyja bashk, thash, okay. Edhe me 2 euro ishte edhe kjo korektori tjetër nga Rimmel London. Edhe e thosh të marrë për 2 euro kur të mbaroj e tjetri ose po që shumë i hapur ky e i bej të dyja që të bilancoj. Nuk kam e gjë tjetër, filloj puna tani. Mbaruan edhe u bë ora të shkoj të marr solen, vajti von. Shifni ndërkohë barkuj. Shifni sa duket. Tani për fat të mirë kam Okej. Për fat të mirë kam disa gjëra gati, kështu që s'kam nevojë të gatuaj sot. Kam ngelur disa makarona me perime. Tu ka pak mish edhe perime të tjera që na ngelen gjimran, që kishim vajtur të hanim tek një pizzeri, shumë e mirë ajo pizzeria. Ju që jetoni në këtë zonë të Milanës, quhet Pomodoro Basilico, edhe ndodhet në Nova Milanese. Ishte një nga pizzat më të mira që kam ngrënë ndonjëherë. Tepër e mirë, shumë e mirë. Edhe vetëm aty edhe gjesi kishte marrë pak mish me perime bashkë me gjyshin e vet, por nuk i mbaroi, kështu që i morëm në shtëpi, edhe i kam për sot në drek. Këtu kam disa perime të zjera, edhe në fakt kam edhe të tjera, këto që janë çime di rapa, janë jeshirdhëse edhe këto. Edhe spinaq, edhe këto të tjera janë një lloj tjetër, që gesti më zjeu edhe më bëri gati dhe i kemi tani në frigorifer, por çdo herë që i duam i skuq e mund t'i ham gjatë kësaj javës. Kështu që është një diçka e mirë ti bëni të gjitha bashkë, që mos të keni pastaj ti bëni për çdo herë dhe mos të prishën, kështu që tani i kam në frigorifer, i skuq me pak hudër edhe janë shumë të mira. Le të bëjmë gati të vesh kputcët si të bëhet të marr solen. Makarona me domate. Edhe të veshi, Kipçu. A ke në rejtë që në rejtë? Ka pëlqyra shumë se e kanë honër me grumshta. Ta hopi e të bjurë, të bjurë të fanë. Sa do hopi. Sa në kërëra ta të blu. Si? Si. Jesti, sa po doli me gjyshin e vetë për të shkuar të apuntamenti që ju thashtë sot në mëngjes. Ndërsa mua më mori mami më tha po që se mund të qonja një sekund tek një punë. Në fakt tani po i qoj edhe të zinën që jam barova dhe jes të mpova. Dhe nga nana. Dala nana, po shkojmë të nana. Nana Betty. Nana Betty, po shkojmë.
Jemi me vones, pak, tu kam pizinën e betit. Tani duhet t'ja japim. Kjo ko nuk po merret vesh çfarë do të bëj, është vrentur. Por ka shumë nxehtë, ndërkohë që në mëngjes ishte shumë ftohtë. Kështu që njeriu nuk di si të vishë. Në fakt po vishemi me shtresa. Dhe kur bën nxehtë, pastaj të heqim në një xhaket. Plus hangëm bukshmet e shpejtë dhe më zuri një kokë. Në fakt se kam gjikur hyra në shtëpi të parë. Po thash hajtë se do të kaloj, po nuk po kalon. Kur të kthehem në shtëpi, do duhet të marr sës ben një takipirin, përndryshe nuk do kaloj me asnjë gjë. Në fakt tani në shtatzani nuk mund të marr asnjë gjë. Që edhe për gripin që pata nuk mora asgjë përveç takipirinës. Jo vetëm shtatzani, por edhe kur duhet t'ja për të pirë fëmis, do zoti, duhet t'ja për të pirë, nuk mund të marr asgjë. Akoma s'kan krijuar diçka për në gra shtatzanë të shkretë që duhet të vuajm për çdo gjë. Ciao Betty. Vesti se tu che gli hai lasciato. 4 dici che po poi carpan. Mamma, le avevi lasciato a casa mia. Në makinë thash të pres mamin se më duket se ka vetëm për të firmosur, edhe kaq, kështu që apo e pres këtu që mos të vi pastaj me tren. Mistrecia ty e ka zënë gjumi sepse e shrodhur në kopësht, kështu që e zë gjumi sapo të shkeli makinën. Edhe un tani shoh këtu në Insta, thash të bëj një Q&A, kështu që të përgjigjesh pyetjeve tuaja se kam kopa bër një. E kështu që të kaloj kohën time, bëjm kompani njëri tjetrit aty. Sa po bëra storyn dhe kam 20 pyetje, kështu që po më mbani kompani ndërkohë që po pres. Shën se kam pak kohë tani, po them të vem të hekuros pak, se unë mblodhën shumë nga herë fundit që pat vlogun. Jam mbledhur 3 pirgje, imagjinon. E kështu që them të regulloj çdo gjë, edhe pastaj sondet, sisteme dhe dollapin tim që ka nevojë për sistemim. Andaj dëgjoni zhurmë, sapo u kthe gesti me gjyshin. E çdo gjë ka shkuar e shkrimi edhe në spital. Edhe po vazhdoj ti lela fet, të vazhdoj punën që ti heq qafe sa më shumë, sepse pastaj do bëj edhe darkën. E di që nuk ju fola shumë mazdite, po ushtriva pak aty me solen. Sa bëra pun tjetër edhe iku koha. Kanë kaluar besoj 5-6 ditë nga klipet e fundit që keni parë. Si shumë të shihni gjendjen time, nuk jam fare në forum. Këto vlogët e fundit nuk e di, nisin mirë e pastaj përfundojnë kështu, që unë flas në fund edhe ju them nuk jam mirë. Por çfarë të bëj, nuk e di. Për çdo javë lind një gjë tjetër. Ditën që vajta për vizitën që ishte ejte para 2-3 ditësh, doja të mirja me vete, por nuk isha edhe aq mirë. Më dhimbte koka edhe në përgjithësi më është rikthyer gripi. Ju kisha thënë në Instagram story që më kishte ndodhur më njëherë brenda 2 javësh, të sëmurësha 2-3 herë. Por është kësër prapë dhimbja e grykëve, hundët, djetë që tani është pak me vështirë dhe janë këthyar edhe të vjeltët. Por vizita shkoj mirë të ejten, nuk kam me diabet, kështu që nuk e kam në këta shtetzani, ose më mirë tani për tani nuk e kam, pastaj po do shofin në një shqetësuese, do duhet ta përsërisim prapa të ezamen që nuk dua ta bëja të testin me, sepse nuk më rrjet 2-3 ora të në spital edhe sidomos të pia të gjen, por ne. Se për fat të mirë nuk e kam. E prisa që do ta kisha, por rezultatet ishin perfekt, por tani çfarë ndodh? Tjetër akoma, sepse nuk dilte që sëmura prap, do shtohesh edhe dhimbja dhëmbëve, do shtatzani që është gjë më e keqe, edhe gjë që për të cilën kisha më shumë frikë. Edhe ja që ndolli, sepse më bën se edhe me sole kishte ndodhur. Atë ditë që kisha dhimbje koke që vajta për vizitën, thash se ishte një dhimbje koke thjesht. Edhe mora takipirin në mëngjes pasi kisha ngrënë. Në darket, filloi të dhipte e gjithë pjesa këtu, edhe më kapi veshin edhe kokën, sa po iku aje efekti takipirinës, edhe nuk kam fjetur gjithë natën, edhe jam këshu tani e 3 ditë. Dje, për fatë të mirë, njifte mami një dentist këtu të zona jonë, edhe vajta dijen, edhe më tha që për më del vëmbala e pjekuris pikërisht këtu sipër, këte kjo ana sipër, e më tha që kjo pjesa këtu është më e vështira edhe është gati për të dalë, kështu që duhet të pres edhe e duhet të kem dhimbje sepse vetëm gjë që mund të marrësh takipirina. Në fakt më tha që mund të merrja antibiotik, por nuk donte të më hipte sepse donte që të flisa një herë me ginekologun, vetëm se nuk e di, nuk e ndjej ta marr. Preferoj të shofa kalon këtë javë, po nuk kaloj atëre do ta marr, sepse nuk mund të rrim me pa gjumë e nuk mund të rrim me pa jetuar në përgjithësi, sepse këtë ditë po kalojnë këshu, por po,
Më dha vetëm diçka të vogël, një gjel për ta mbajtur aty, por nuk funksionon. Vetëm ta kip Irina, është ajo që ma kalon një fije. Në fakt të fundit e mora para gjysore, por dije si ta kip Irina nuk është as e fort, e prandaj përdoret edhe në shtatzëni, kështu që nuk është se bën brekullira. Kjo është situata ime. Sot në datën 12 nëntor, që është data që ju do shihni këtë video. Do më falni po që se kjo video ka dalë super e shkurtër, e di, por për fat të mirë kisha këto klipe që xhirova atë ditë. Ishte hen, edhe pata mundësi t'ju tregonja, edhe nuk ju lash pa video. Shpresoj javën që vjen të rikthehem me një super mega video, por duke qenë se i filmoj unë, nuk mundem të jem aktive po që se nuk jam mirë. Dua t'ju falenderoj gjithsesi sepse besoj kam ndjekësit më mirë kuptues të kësaj bote. Nuk kam pasur një koment që të më thotë, apo jo, sa e mërzitshme që gjej se nuk dali video në kohë ose që nuk jam video të gjata, andaj po këtej. Po më supportoni edhe nuk mund ta kuptoni sa shumë kjo gjë po më forcon psikologjikisht. Nuk e di, më jep motivim më tepër edhe kjo gjë më ndihmon sipas me edhe në fizike, jo vetëm në psikologjike, kështu që po më ndihmoni të bëhem më mirë. Prandaj duhet të them edhe faleminderit akoma një herë. E ju falenderoj që arritët në fundit e kësaj videos. Presoj të rikthehem javën tjetër me një super mega video edhe të kaloj gjithë kjo situatë. Ne shihemi te video tjetër. Ciao.